Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrinë në studion tonë çdo mëngjes. Gazeta Shqiptare çelet me titullin Furtunë në qeveri, Rama heq 4 ministra. Sot mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste për zëvendësimet. Kush përflitet? Asnjë nga të larguarit nuk pranon të tregoj motivet. Ja si e mësuan ata largimin nga postet. Basha, veprimet karikature ririndjes. Gjosha Panariti, Meta kryeministër. Nga Blendi Fevziu, botohet opinioni ditës me titull Kulisat, si e rrëzoi Tahiri qeverinë Ramës. Nga Shaban Murati, opinioni ditës me titull Lojra Bizantine antishqiptare në Shkup. Nga Ornella Manjani vjen artikulli Obore në përdorim, 6 dokumente që ju duhen për të marrë tapin, si të aplikoni dhe sa janë kostot. Një koment nga Zoja Jakaj titullohet Shoqëri që po prodhon vrasës të mitur. Ngjarja në Ballsh, ish dhëndri u zbraz karikatorin prindërve të ish bashortes. Gazeta Mirror, Mostra Brown që përdunoi 2 shqiptar pritet të dalë nga burgu. Nga Dashnor Kaloqi vjen dosja që sjell titujt Sadik Premtja, pse e zgjodha Hysni Kapon në Partinë Komuniste. Fillimi i sulmit ton dhe Miladin Popovicit dhe përplasja me grupin e Enver Hoxhës. Kujtimet e Parisit të vitit 1950 zbulojnë detajet të reja për Shqiprinë e 41-shit. Hemodializa tani edhe në Elbasan, Barbulushi, 10 këshillat kryesore për të ruajtur veshkat nga sëmundjet. Kompensimi, Agjencia e Trajtimit të Pronave, statusi i çdo prone në Elbasan, Peqin, Librazhd dhe Gramsh, botohet në brëndësi të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama sjell titujt Rama largon 4 ministra, Tahiri refuzoi dorëheqjen, emrat e rinj nga Partia Socialiste. Kryeministri u komunikon shkarkimin në selinë e Partisë Socialiste ministrave Beqaj, Klosi dhe Çuçi. Biseda me Ramën, ministri i Brendshëm refuzoi dorëheqjen, ja emrat që përfliten. Ndryshimet në qeveri, kryeministri nuk kanë lidhje me Ilir Metën dhe shfaqjet elektorale të Partisë Demokratike. Rama e quan Tahirin kampion dhe Beqajn të goditur nga lobet farmaceutike. Do fokusohen në zgjedhje. Kreu i opozitës Basha, nuk kemi mbledhur për koka turku, protest derisa të ikin Rama. Flet zëvendës drejtori transporteve, patentat, taksa që do paguhet për 15 kategoritë e reja. Në Ballsh, divorci, dhëndri plagos me armë vjerrin dhe vjerrën. Flet eksperti Fadil Kepi, si përfitohet leja dhe shpërblimi për mësuesit në prag pensioni. Një dosje nga mentor Nazarko sjell titullin Enver Hoxha kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, si përfitoi Greqia për kufijtë e jugut. Një opinion nga Mark Marku titullohet Çadra që tronditi kupolën. Nga Koço Kokdhima, arnimet e qeverisë nuk janë zgjidhje. Nga Mojkom Zeqo, projekti i bypassit dhe qendra historike e Gjirokastrës. Nga Denjon Mejdani, loj shahu apo ruletë ruse, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli në faqen e parë titujt të ndryshimet, qeveria, 10 emrat për 4 ministri. Kryeministri mbledh koordinatorët dhe shpall shkarkimin e ministrave. Pas Tahirit largohen Beqaj, Çuçi dhe Klosi. Rama paralajmëron emërime të grave, ja cilët janë deputetët që synojnë postet e reja. Ministrat e Lëvizjes Socialiste për Integrim në Blok, Meta kryeministër. Aleatët e Partisë Socialiste, Apostoli, të shtyhen zgjedhjet. Bushati, Rama dhe Basha të takohen. Emigrimi, punësimi në Australi, janë 9 llojet e vizave. Aplikimet për vitin 2017 për shtetin më të lakmuar për shqiptarët dhe të huajt, profesionet që kërkohen dhe tarifat e reja. Bojkoti opozitës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kërkon të zëvendësojë antarët e Partisë Demokratike në komisione zonale të administrimit të zgjedhjeve. Ballsh, pas ndarjes qëllon me armë ish vjerrën dhe ish vjerrin. Një opinion nga Gent Zburimi mban titullin Tahiri, viktime ndryshimit të linjës së perëndimorëve.
Intervista nga Burgu, Rozalina, si e grabita bashorte në nëndrejtorit të policisë së shtetit. Gjopvënësit e Shkodrës, pendohet i arestuari, fundos shokët, Dibra pranon të bashkëpunoj. Dëshmia në polici, vepronim me tregtarët me urdhër të licit, në listën e gjopvënjes janë 150 tregtarë. Madam Butterfly, Ermonela Jao, cilësohet si flutura e re e operas moderne. The Sunday Times i jep vlerësimet maksimale për sopranon. Është një antiteze divave të paketuara që vinë në shtëpitë e operave. Artikulli, si paratë e Sorosit korruptuan ambasadorët, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo çelët me titullin Ndryshimet në qeveri. Kush i zëvendëson katër ministrat e shkarkuar? Kryeministri Rama ka bërë dje katër ndryshime në qeveri. Ikën Tahiri, Klosi, Beqaj dhe Çuçi. Ai ka mohuar që këto ndryshime të kenë lidhje me protestën e opozitës dhe asnjë kërkesë e Metës. Basha ka bërë të ditur se protesta do vazhdoj, duke kërkuar largimin e Ramës. Fushata, mesazhi nga Lëvizja Socialiste për Integrim. Ilir Meta, kryeministër, kërkesë legjitime. Gjosha, nuk është sekret që ne duam që Meta të jetë kryeministër. Ai është njëri që i ka dhënë shumë dialog dhe konstruktivitet politikës shqiptare. Lëvizja Socialiste për Integrim do të jetë forcë e parë në këtë zgjedhje. Editoriali sotëm mban titullin Qeveria Ra, tani të bjerë çadra, është shkruar nga Vladimir Karaj. Bojkoti opozitës, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, qytetarët të aplikojnë për në Komisione Zonale të Administrimit të Zgjedhjeve. Ngërsh është cikli i karikaturave nga Bujar Kapeziu, dorëheqje. Trafiku, Sazan Vlor, nxirret në breg gomonja me 2 tonë drogë. Pedagogët e Universitetit Europian të Tiranës në çadrën e qeverisë dhe opozitës. Bujar Kapeziu i bashkohet protestës. Karikaturat e mia nuk i ka censuruar askush tek MAPO. Do votoj kundër nëse nuk kandidoni të rinj. Belina Budini, i janë përgjigjur ftesës së Partisë Demokratike pa asnjë kompleks, pa dyshim në pozita krejtësisht të lira për të qenë këtu. Një opinion nga Hemion Brown mbën titullin Pastirmat. Nga Mircea Geoana, çfarë do me thënje ka protesta në Rumani? Pron dhe pushtet, pedagogët e arteve prekin tokën. Toka e pedagogëve të arteve që vinë me 15 mars në insertin e përvitshëm të ekspozitës së tyre të organizuar në galerinë FAB, krijon sfida kontekstesh artistike, deri në raportet me Shqiprin pas 50 viteve diktaturë. Në brendësitë gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Universitet, praktika në auditor, studentët, pjesë e edukimit financiar, janë titujt e faqes së parë të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, tabela e plotë e pagave për 88.000 punonjës shtetror. Nga 1 marsi, shtesat e pagave sipas vendeve të punës, funksioneve, gradave, vështirësive dhe kualifikimeve. Nga 15 maj, ndihma ekonomike bëhet 8.000 lekë për çdo familje. Shtesat për arsimin, shëndetësinë, policinë, ushtrinë, pushtetin qendror dhe bashkitë. Intervistë me profesor doktor Kristaq Kume, ish kreu i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pa pjesëmarrje në opozitës, procesi zgjedhor do të kthehet në një farsë elektorale dhe Shqipëria do të përballet me situatën e destabilizimit. Të huaj dhe vendasit nuk kanë të drejtë të shkelin asnjë gërm të kushtetutës. Nga Angel Musaj, drejtori i gazetës Telegraf, botohet opinioni me titull Prishja e zgjedhjeve shkatron parlamentin, qeverinë dhe rendin kushtetues. Ka Vangjur Saro, precedenti i kockës. Ndryshimet në qeveri, Beqa dhe Tahiri u përzun për koncensionet dhe drogën, pas presionit nërkomtar. Skandali me helmet kimike, teorema e mbetjeve të zhdukura, 10 arsye për të mos pyetur kumbarin, a ekziston mafia? Ylli Manjani për operacionin ndërkombëtar të monitorimit, qeveria të shkarkoj me njerë sekretarin e përgjithshëm të këshillit të ministrave. Sot, ministri jashtëm italian, Angelino Alfano, mrin në Tiranë. I shoqëruar nga ish kreu i OSBE-s Osen Ricardo Miliori, do të diskutoj me autoritetet dhe opozitën për zgjedhjet e lira, zhduke e kontenierve me helmet kimike dhe tonelatat e drogës. Aktualitet, Ergys Salushi, ngjarjet e vitit 1997, ende pa ndëshkim.
Miltjad Muçi, promovimi librit Rëfen Kriminalisti, Agim Jazaj, Selenicës në krizë për pikën e ujit, Sporti në Telegraf, Taib Piraniqi, gara po e gërsohet, tifozët po paksohen, Gjok Noka, ne luajm, akuzohemi nga aleancistët, Njazi Hamzaraj, kur boksi u shpall sportin ndaluar. Mozaik dhe aktualitet, jasi miliardat e Sorosit u përdorën për të korruptuar ambasadorët në Shkup dhe Tiran. Monsignor Zefo Roshi, si e njoha Fan Nolin, kujtes në përvjetorin e ndarjes nga jeta të këtia dhetari. Mjekësia, gjithçka që duhet të dim rreth nishaneve dhe shfaqjes së kancerit, këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita çelët me titullin Letra e hapur Edi Ramës nga Alban Dabulla. A e keni vënë ju një maskë si ata në çadër, zoti Rama? Mjaft me hartime në Facebook dhe cirqje ministrash, ose ndëshkim për krimet që lidhen me shtetin, njerëzit dhe të ardhmen e vendit, ose ti dhe qeveria na thoni haptas se na keni mashtruar dhe ikni. Është një citim nga letra e hapur Edi Ramës, dërguar nga Alban Dabulla. Katër ministrat e ikur, emrat e rinj në qeveri, blindim për fushat apo lëvizje për të joshur çadrën. Nga Luka Heqimi bëtojt artikulli U futa dhe unë në çadrën e Liris. Nga Arben Duka, sot mund të kemi një kryeministër të ri. Çështja David Brown, misteret e një jetimore. Skocezi dënuar si pedofil, 11 vite burg nga dëshmitë e manipuluara. Shëndeti, bisedë me mjeken Ilda Xhelili, shkaktarët e infeksioneve në rrugët tona të frymarrjes, janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Rama, largimi i katër ministrave, Meta dhe Partia Demokratike nuk kanë lidhje. Kryeministri do bëjnë fushatën, Tahiri kampioni ynë, reagon Basha. Basha pret në çadër kokën e Ramës, Partia Demokratike në kaos dhe me kryetar Degësh të emëruar. Nga Merobaze bëtojt editoriali me titull Fitimtarët që nuk shpjegojnë dot fitoren. Nga Bledi Mane në rubrikën e ti Public Enemy, Armiku Publik, Tahir Tahir, Luku Babashta. Nga Spartak Njela bëtojt opinioni Vetingu dhe hetimi i FBI-s, frika e Saliut. Nga Skënder Minxhozi, disa efekte të pritshme të lëvizjeve në qeveri. Ministra Televizie Socialiste për Integrim, Gjosha dhe Panariti, nuk kemi pse ta fshejmë, duam Metën kryeministër. Kapexhiu Bashës, po nuk i hoqe pleqt, nuk të votoj. Braçe, Lul, ti e vrasës, e ke vendi në burg. Skandali, skocezi që bëri 12 vite burg nga dëshmitë manipuluara, flasin edhe të miturit. Nga Antena Brenda Familjes, rubrika e mirënjohur e gazetës Tema, veçohet titulli Ditari Megi Pjeshkës, sot në çadër kemi pa gjithë ditën Edi Ramën. Këto janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta 55, 4 shkarkime për 5 arsye. Ministrat u hoqen që Edi Rama të zgjas ditët në ngjallje kryeministrore, po kur të vinë mend si Hanas Qend. Gazeta 55 bardh motivet e vërteta të shkarkimit të 4 ministrave, si dhe pamundësinë për të mbajtur në këmbë një kabinet që nuk e përballon dot protestën popullore. Basha, nuk mbajmë protest për koka turku. Lëvizja jonë do të qëndroj deri në largimin e padrinos. Kryetari opozitës, ndryshimet në qeveri, një karikaturë e rilindjes. Çdo truk apo manovër për të hedhur hi syve të shqiptarve, Tahirin për Ramë e papranueshme. Protesta vazhdon deri në largimin e Edi Ramës, deri në garantimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme përmes një qeverie teknike, citohet kryetari i opozitës në faqen e parë të gazetës 55. Reagimet Berisha. Rama do që t'ju mbyllgojën 4 ministrave për dosjet e aferave korruptive. Ska të ndalur droga, gomonja e mbushur me 2 ton kanabis feston largimin e sajes. Nga Eden Babani, Bruxell, bëtojt artikulli Kontributet politike Berisha dhe Basha, dy antës e njëtës historisë suksesi. Një analiz nga Mike Gonzales, ja si parate Sorosit, korruptuan ambasadorët Amerikan në Shkup dhe Tiran. Nga Sean Hannity, presidenti Trump duhet të çliroj qeverin nga spionët e pabes të Obamas. Forum, nga Henry Ridgewell, botohet artikulli rënjët e acarimit të mardhënive Turqi-Evropë,
dhe shantazhi me raketat ruse. Nga Mehmet Elezi, në gjuhën tonë të bukur Shqip, kultura kundër. Nga Kastrio Dervishi vjen dosja procesi mand e klerikve të armëve në Kish, tri pushkatimet e 11 marsit 1928. Në brëndësit gazetës 55, sot është suplementi Letrat. Në këtë suplement, dërto tjera bëtot një fragment nga libri Flamujt e Zinj, ngritja ISIS-it i Joby Warwick. ISIS, teror, vrasje dhe propagandë, është titulli i fragmentit që bëtot në numërin e sotëm të gazetës 55. Gazeta Standard në faqen e parë titujt Loja në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Skenari i Partisë Socialiste për zgjedhje pa opozitën. Maskarada e Bibës dhe pakica zëvendësuese. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve zëvendëson opozitën. Qytetarët të aplikojnë për në komisione zonale të administrimit të zgjedhjeve. Ja kriteret që duhen. Ikin nga qeveria Tahiri, Klosi, Çuçi dhe Beqaj. Pra pas skenat televizive inskenuese të Ramës. Basha, nuk kemi këtu që padrino të shkarkojë shërbëtorët, të ikë vetë. Revista italiane, Pianeta Italia, Tahiri u shkarkua për 1300 kontenierët me mbetje që humbën. Një opinion nga Ndriçi Mehmeti mban titullin Respekti për antivlerat, kthim në identitet. Nga Nebil Çika, Qen Birqeni. Profesori Harvard Joseph Nye, Mal Berisha më bëri përshtypje të fortë. Ministra Televizie Socialiste për Integrim, Gjosha dhe Panariti flasin hapur. Ilir Meta, kryeministër, kërkesë legjitime. Goditja e seleksionuar, rezultatet e ulta të financave, tatimet vërshojnë me gjobat. Histori filologji, pas rritjes së tarifave, studentët paguajnë edhe për shërbimet falas. Eran Sojli, servilizmi dhe budalloku paguajnë më shumë se talenti dhe zgjuarësia. Në brëndësit gazetës Standard, sot është suplementi Mistere. Të padukshëm nga satelitët, këto 7 vende që s'mund të shihen nga hartat e Google-it. Numëri 13 fsheh 21 mistere, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Integrimi qelet me titullin Punësim dhe Mirëqenje. Meta, detyra jonë t'i japim një shans çdo gruaje, fuqizon të gjithë shoqërinë. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim në një bashkëbisedim me gratë sipërmarrëse në qarkun e Fierit. Një shans për të gjithë, thelbi i politikës sonë. Një shans për gruan është një shans për të gjithë familjen. Erisa Gjigjo për gratë e Fierit. Lëvizja Socialiste për Integrim beson fort te potenciali juaj, fuqizim ekonomik dhe rritje të rolit në shoqëri. Zhvillohet konventa zgjedhore Lëvizjes Rinore për Integrim Dega Mirdit, Florida Kërpaçi, misioni Lëvizjes Rinore për Integrim, një shans për arsimimin dhe punësimin e të rinjve. Nga Lumturi Çollaku bëtohet komenti pse shqiptarët e meritojnë antarësimin në Bashkimin Evropian. Endrit Brejmllari në takimi me strukturat në Novosel të Vlorës. Forca e Lëvizjes Socialiste për Integrim qëndronte për kushtimi për të shërbyer njerëzve të thjeshtë. Takime në Pogradec dhe Devol, Edmond Panariti, Lëvizja Socialiste për Integrim është forcë politike e orientuar vetëm nga interesi i qytetarve. Sokol Dervishej, të rinjtë e Lëvizjes Rinore për Integrim do të bëjnë diferencën në zgjedhjet e ardhshme, janë titujt e faqes së parë të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë titujt të Bledi Shkëmbi, Merkato e dështuar, Jaku Gaboj, Daja. Rëfejet ish kapiteni Skënderbeut, nuk luet me dyshen Orelesi Nimaga. Skuadra është e çoroditur, trajneri duhet të ndryshoj skem. Legionarës, Sadiku dhe Manej spektakolar, Interi traumatizon Berishën. Elbasana si shënon golin e 5 radhazi në Zvicër, nërsa sulmusi i Pizës gjen rjetën e parë me një kthes kryevepër. Zikaltrit e ndëshkojnë 7 herë portierin Kuqezi. Shkodranët, Vllaznia thyen Laçin në duelin e mbijetesës. Në Durrës, Teuta fut ujë, luftëtari shes sërish Europën. Demi, Partizani Skënderbeu do luhet pa tifoz. Presidenti të Kuqve, let kënaqet Federata Shqiptare e Futbollit nëse i pëlqejnë stadiumet bosh. Kategoria 2, naftëtari nis Arratin, Egnatia ngec në Patos. Moshat, ndalet Partizani, Tirana dhe Vllaznia e kërcënojnë. Spanjë, Barcelona del huq, Reali i falet Ramosit. Kuqezin, të Baka do dënohet, Milani në kaos para Gjenovës.
Juventus, Champions, Buffon talet me Casillasin. Tensioni, shërte femrat, plas grushti në ndeshje, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju luftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.